Në shumicën e rasteve, furzohet burri se ifte, edhe tash ka dalë edhe gratë në mastynë. E tash vjen puna që familjet jonë islam, edhe vjen puna si të na përshamu dhe qajmë gruën me nejtë ka një avë të printe vetë. Ka fillu ka dalë rral me praktiku islamin, edhe mbulohet dikuri. Kur shkon të prind, nona, motra, kushërinët aty që ka i ka, i bëjnë vezve sepse t'i kështu pse me shamija dhe ja dëpsen, dhe më thonë imani. Ku t'kthejët e burë i vetë, mas një ave, këtë tjetër njëri, dhe më thonë, i karo imani këtë nivel. A lejo që t'ash me janë dëprej mardhonje, dhe më thonë, kontaktin me sprind dhe familjes vetë, dhe më thonë, ose mja rallu, vetëm shkaki se pja prishin imanin, pja prishin dini. Vërtit, kjo pytja është që neve në mërzit, dhe në gjendje e muslimonve që është në këtë mënyrë, mirë po me gjithat na dhëtë me gjithë rrugdali, dhëtë me konë ata promotorë që e ndihmojmë të mirën. Asesi mës me leju që me, dhëtë e mira me ratë e poshtë, po veç me shku për pjetë, dhëtë tu forcu, por dhëtë me gjithë mekanizmat, format, mënyrat, ato jënë fillimisht me kuptu që burit dhëtë me kuptu që gruja ka obligim, ka hak të prind të vetë, edhe të tafërmi të vetë, ka hak. Pra që shkem obligimi na, ndaj prindve tonë, dhe vëzërve tonë, dhe agjalarve tonë, gjithashtë dhe gruja ka obligimi të vetë. Nëse gruja e kërkan një pun t'il, që me shku të tafërmi të saj, prind të tafërmi të që i ka, atëna nuk kemi të drejt me ndalu. Fillimisht pa thujmë në sencë. Mirë, por nëse ata i bujnë presjan të islamit, kjo është mirë me shfrizu tash kartën e Davetit. Jo mi njëherë kartën, vëllam në mos shkoj. Po me shfrizu kartën e Davetit. Që? Një fol ka pak atyne. Jo do mën me hesht. Heshtja nuk është në regull. Për shamull, nëse i flasin, ose munohen më janë në qëmu islamin, është mirë me përdor kjo kartën e sielës të mirë, hedive na shpesh e përmenim edhe këtu për përmeni. Hedive të lirë në rolë, vëllazin, ju e një në Zvicër, unë po vlasë këtu prej vendit ku jem, tash në Mëhlin. Oshtë mirë kur qëka një pushime, vëllazin, që ta tafërm t'ju, që ende, dhe thët, nuk e praktikojnë islamin, nuk ki nevu, ma, ani qoj edhe aty një që praktikojnë islamin hedije, po që ata që se praktikojnë, qoj e ma shumë. Që aty një qoj e ma shumë, pse hedija len gjurëm, thela të njerës. Se kështu ka thonë, krijesa ma e mirë, për nga meri së radhësëm ka thonë, te hadu, te habu, ep një dhurata, kini mu dashtë. Në skolejo me komentu ma sësojmo, nuk ka komend, hadithje shumë i qartë. Pra, që aty një tafërën, vene t'ju qënë gruja, ne ta përvën, edhe me njëherë me s'falen, valla njëherë i qohas livrit e njëqë. Njëherë, e dy, e tri, i qënë hedijë, se zakonisht, da po vlasmi që është tradita, zakonisht njëri kërja qënë hedijën, dhe mohon, faktikishti, në një mënyrë e ke mbisundu ato. Shkurt, s'flet mu. Edhe ti ta shvizohë rastin me i folë për islam. Një herë, dy, e tri, nëse shelë hamna që po përparon, atëherë dhe mohon, i viziton. Nëse shelë që asë hedijet së ndikojnë, edhe daveti s'ka ven, atër është mirë me shku gjithsesi, po me kuhë matë shkurt. Ka shku ka një ja o kanajt, me shku ka një ditë dy. Ose nëse e shetë që prapë korpesion, me shku me nejtë një orë, dy, tri, që ata tani nëse pysin, që ishti kja orë ka një ja o kanajt, ka dhe dita, se kështu, valla ju pëmbo një presion, ju musliman, unë musliman, unë po du me orë më knash me juve, po që, pjo bi ka pak hedije, po kam që me ju, po jesë pëmleni. Atëherë ndodhë që kjo, edhe kjo kartë tjetër është, ndodhë që ishte me mendu që me u këthy. Pra, na t'i shfrytëzojmë këto raste, e nëse faktikisht vërtit bëjmë presion shumë të masë, o që mund me dëpsu imonin e sojnë qatë rast, atëherë dhe më thonë, rallohet shkumja, po një kësisht edhe kjo më shfrytëzu si motiv që ata gjithsesi me u këthy. Por edhe telefonata dhe të me lujtë rolin e vetë, që me ndiku telefonata në aspektin e ndikimit në davetit ty.